është diçka normalisht shumë shumë e bukur se ndihesh vetë vetja dhe je shumë i lirë në atë që performon, atë që bën. Edhe shpreh, i shpreh botës atë që ti mendon edhe... Do shë ide të tua hedhë në një mur këtë erion letë. Po, po, një galeri falas. A është vërtet që në Shqipëri është pak e vështirë gjithë kjo gjëja? Është e vështirë edhe situata që njerëzit nuk kërse e kanë pas njofë shumë. Okay. Por viteve të funit ka fillu duke ndryshu pak edhe mentaliteti dhe duke parë njerëzit në përbota dhe kanë fillu ta përqafojnë. E kuptoj. Ndosha probleme me ligjin, me policinë, se e di që grafiti vetë vetë është i palejuar si gjë, apo ja? Po, është ilegale, normalisht kur e bën në një pronë private apo publike që duhet shumë kujdes. Kemi pas probleme, po në fillim, tani ndoshta e kam pa që edhe jenë ata artiste që punon mirë dhe realisht e vlerë asa që bën. Absolutisht. Okay. Emri është Sufa. Sufa nga mbi emri. Në periudhën kur kam pas bërë shumë grafiti, kam pas përdorë shumë nicknames, po... Po, ndoshta punimi jo t'i parë që ke bërë, të kujtohet? Dhe ka qenë aq keq sa po mendoj unë? Shumë keq ka qenë. Normalisht. Një nga të parët ka qenë një shkrim Albanian, që kam bën... Tipik. Që kam bën autostradë, okay. Në të urë autostradës, edhe ka qenë ato fillimet, videot në 2010, okay. Që shumë entuziast. Pa, e kujton akoma atë punim të parë? Po, absolutisht, e kam edhe foto, video. Është akoma atje ku e ke bërë? Jo, nuk është. Nuk është, është mbuluar, e kanë fshirë në atë kohë. Në, marrvesh. Po, ndosha nuk duhet ta fshini se... Se kanë kuptu, kanë qetë vjetër edhe... Ti do dojë ta kishe kujtim akoma, besa? Absolutisht. E, kujtoj. Po, në i foto duhet ta kish? Po, foto. Ok, në regullimi. Po, kur e bërë këtë punimin e parë? Ka qenë punim që hajde po bëj diçka apo e di që do shkoje kaq larg dhe do avanconte gjëja jote? Jo, absolutisht nuk e di, ka qenë vetëm pasion, vetëm ajo pjesa e adoleshencës, bësh diçka ndryshe, ti tregosh tjerëve që shiko ç'a bëj, okay. Thon, kështu kanë nisë mrapa, filloi edhe pasioni u fut edhe puna në mes. Po ndosha kur i bën këto punimet e tua, që mendoj që kanë një lloj prapavije që duhet i mendoshëm përpara, nuk është se shkon te muri dhe normal, i jep direkt ditën tonë. Projektet më të mirë fillta me fjalë kanë gjithmonë përgatitje si te baza materiale, si te skica, ideja, koncepti dhe gjitha. Ndërsa shkojmë edhe freestyle shpesh herë, vetëm shko te muri dhe ke dorë lirë dhe çfarë din mendje. Po ndoshta dalin më mirë ato me atë. Shpesh herë pak abstrakte, po dalin po aty gjen diçka që se gjen dot kur mund ta planifikosh. Ndoshta të vjen direkt momenti ideja. Spontanisht. Kam parë disa murale që punojnë që janë 3D. Po. A është e vështirë të punosh 3D me spray? Është e vështirë normalisht se do prezantosh diçka tjetër edhe perspektiva që do krijosh. Aq më tepër edhe madhësia e murit. Vërtet nga përmasat që bëhet fjalë. Po, po. Okej. Okay. Po në Shqipëri ke shumë punime, besoj apo? Po, shumicën e punimeve në Shqipëri kam. Ndoshta e mban mend një numër e ke llogaritur apo nuk është se para një apo dy vitesh u mundova ti numëroj duke parë galeritë fotove, por besoj që kanë kaluar mbi 1000. Mbi 1000. Po, nuk është se ti ke mbajtur një fletë të shnoje ato që bën. Jo, u tentova si të bëj ishin shumë. Se dile punë nga një ditë tjetër në 2-3 ditë besoj edhe e humbi pak ritmin normalisht. Tani unë duhet të kap disa punime, po të veçanta që mua më ka rënë sy dhe duhet të pyes për historinë që ka ndoshta mbrapa. Po. Një punim që ka bërë buj edhe në media, ka qenë te Kalaja Boshllavës. Po. Ka qenë një punim që ndoshta i tregonte ndihmonte edhe turistët për rrugën ku duhet të shkohej, se nuk ka patur tabela, nuk ka patur orientim. Po. Si lindi ideja për këtë gjë? Ideja ishte e Fationit, që e pa shumë nevojshme në fakt se gjithaj plazh, gjithaj ajo kala që është atje atraksion po. Nuk ishte asnjë tabel nga shteti, kupton? Edhe ishte goxha shumë e nevojshme, se njerëzit edhe turistët që shkonin atje vetëm nëse shkonin rastësisht, nëse kalonin për në plazh, kupton? Ndoshta me të dëgjuar që është diçka po, kupton. Po. Edhe e pam shumë të arsyeshme dhe thjesht u bëm gati dhe Po ka dalë diçka shumë e bukur veçanë. Shumë e bukur dhe shumë interesante. Është pëlqyer më sa kam parë dhe po edhe në për social media. Ndoshta shuben jo vetëm grafiti, por edhe orientim ajo që është. Ajo ishte ideja që tjetë edhe orientim edhe diçka bukur. Ishte iniciativë e Fationit, Fation Bimbës. Fationi dhe ti, domethënë nuk është se ishte e ndihmuar apo financuar nga dikush. Jo, askush, thjesht okay. Për ndihmuar gjithë komunitetin ndoshta. Po. Kam parë gjithashtu punime të veçanta që i bënë për makina, automjetet veshura komplet me spray, pa. Autoband, mdhenj, makina të vogla, golf, kam parë një golf me detaje. Më tregoj pak më shumë si është tek makinat kjo gjë. Tek makina normalisht është më vështirë se nuk ke një sipërfaqe flat të drejtë, ke më ndryshe. Ke shumë hark lakime. Kur do bësh pikturë, dhe është më vështirë. Po është del një gjë shumë e veçantë. Kam marrë shumë kohë të punoj ndoshta gjithë detajet tek makinat apo ata idenë që si duhet ta formuloj që duket mirë nga gjithë krahët.
Po, po, shpesh herë mundom na han më shumë kohë sesa që mendojmë, e kupton. Gjithashtu imponime veçantë që kam parë tek stadiumi Ignatjes në Rogozhin. Po. Ai muri mbrapa porta ka dalë shumë i bukur, edhe jep një efekt veçantë. Faleminderit. Një grafiti shumë i madh, duhet të thënë drejtën, po. Është gjigant, vërtet. Ishte ideja jote ajo? Jo, kërkesa ishte Okej, okay, kërkesa, po them ideja e realizimit. Po. Ideja dhe koncepti komplet e imja. Okej. Okay. Ka dalë diçka shumë veçantë, duhet të thënë. Po, po. Jam bërë shumë gole tek ajo portë, kështu që do të shkaqen më pas. Stadiumet e tjera do bëjnë nga një. Okej. Okay. Një punim tjetër i bukur, kam parë një fasadë pallati këtu në Tiranë, e veshur me një pemë gjigande, nuk e di është punuar gjithë me sprite ajo. Pjesa më e madhe është punuar me bojë me rul, okay. Nga që është shumë sipërfaqe e madhe. Ndërsa pema është pjesërisht është punuar me sprite, dhe detajet më të vogla është punuar me sprite. Në çfarë zonë ndodhet? Në Alidem. Okej. Okay. Më thanë është një atraksion që ndoshta kanë parë shumë foto që bën atje, domethënë. Po, po, po. Përdoret tani edhe për po, foto. Po punohet edhe një rrugë aty që do ketë më shumë vizibilitet. Okej. Okay. Një tjetër projekt i bukur, një trëndafil 3D në muret e një pallati në Shkodër. Po, po vetë realizimi aty ishte pak detaj veçantë, më sa kam parë. Ai ishte realisht duhet bëja diçka shumë veçantë, pasi okay. Ishte edhe street art fest, edhe si tip konkursi, po edhe okay. Kisha kohën dhe doja të shfaqja. Dedikove, po. Po. Edhe jam shumë i kënaqur me rezultatin që arrita. E bukur është. Tani një tjetër, ndoshta edhe jashtë Shqipërie. Jo jashtë Shqipërie totalisht, në Kosovë, pjesë e jona, po jashtë territorit ton këtu, një grafiti shumë i madh, gigant, i legjendarit Fadil Vokri, një fush basketbolli. Po besoj, ndoshta edhe fakti që është në tokë, në një fush basketbolli në tokë, ndoshta të ka marrë më shumë dedikime. Ishte një nga punimet e mia të para në tokë, në asoj okay. Për masash, edhe skica dhe realizimi ishte goxhaj vështirë, plus materialet kemi përdor një bojë, komplet ndryshe që tjetë shumë rezistente. Okej, okay, se ndosha shkelet gjithkone dhe po, është... Po, absolutisht. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mu dhe shumë e madhe, shumë ndryshe. Okay. Për edhe, nuk e di, është një nga më të veçantë. Po, ndosha për ty këto punimet që ndosha janë dhe pak preksit, japin dhe një loj emocioni, apo jo? Po, absolutisht. Është... Si dhe mos në moment kur realizon të qka dhe shef publikun se si reagon, po, pra. Ajo është gjithë fitimin. Ajo është, aji fitimi vërtet që ke. Po, po. Gjithashtu punimi me i fundit që besoj ka akoma duart me sprite nga kjo që bëtë tëmë. Bëhet fjallë për një flamur gigant, nuk e di për masët, mund me thua është ti, i ngjyrosur në bor me sprite. Po, ishtë, për masat janë mbi 2500 m2. Okay. Besoj që është flamurin më i madhë në bot, mbi dë bor, se nuk kam parë në jertë pikërë. Nuk kam parë një tjetër flamur në dë bor dhe i tani. Po, ideja ishe Duli Kasmit. Po, e përshëndesim Duli me që besoj dhe ndjeki këtë fragment. U financua nga Vodafone, se ndajti. Okay. Edhe ideja ishe Duli dhe Denis Vales. Realizimi u bë nga të gjithë Nesi Group. Kemi vuajtur për 3 ditë në përmal, por që ja ka fletë shumë ajo që kemi bërë. Ishe goxha vështirë të pikturosh mbi borë, pasi u shkrinë të boja, u shpërdante. E humbte pak elementin e vetë, po. Është shumë vështirë, por një eksperiencë, sa po e mora një eksperiencë tjetër të rejë, shumë. Po ndoshta ka patë vështirësi edhe fakti që duke qenë mali, ftohti, gjithë të ndikonin. Edhe pajisjet, shumë vështirësi me pastrim, me bojë, me okay. Ftohtë. Me... Nuk kështë përdore sprite atë vegjilat, i përdore diçka jo, më gjikande. Jo, kemë punu me pompë, normal. Okay. Normalisht se punim... As elektricitet nuk ishim atje me generatora. Imagjino të bëj gjithë punim, thosh e dulë, jo, nuk kam bateri të dronë. Dulë, që në bërë? Po ndoshta, okay, këto punimet në Shqipëri ose punime jashtë vendit duke dalë edhe në Europë, ke bërë deri tani? Jo, jashtë vendit jo, që doj në një punim të mirë fillte. Jo. Nuk ketë në tardhë. Kemi aplikuar, por më shumë kam dashur që kur të shkoj jashtë, të shkoj si artist i mirë fillte, të bëj një vepër për gjatë mirë. Po. Për të kuptuar ndoshta se okay, ata që luajnë futboll ndoshta kanë një stil preferuar. Ti që punon me sprite, a ke një sprite preferuar që mendon që ndimon më mirë nga tjerët? Po, dhe janë këto sprite që kam ardhur në studio. Këta që përdor. Kjo Montana Gold. Okej. Okay. Janë shumë të mira edhe për detaje, që unë jam i fiksuar pas detajeve të voglave dhe linjave të holla, sa. Po, unë shikoj edhe diçka tjetër, që gjithë të sprite që ke marrë këtu nuk e kanë një kokë vetëm që nxjerr sprite-in. I mbajmë këtu. Po, ja që i ndrojmë sepse janë me hapin mallësi dhe linja të ndryshme. Do të thonë ti ke atë si një vizore që hap sa më gjëra apo sa më ngushtë ti ato. Për detajet. Janë shumë variabël, më thonë. Okej. Okay. Po, ndoshta okay, gjëra të bukura ato që duken. A ke patur një moment se të gjithë bën gabime? Që ndoshta e ngatruar te grafiti ose të ka dalë diçka jashtë planeve tua? Normalisht. Shpesh herë ndodh,
shkoj gabime ose gjatë skicës diçka nuk shkon siç dua dhe do detyrohesh ta bësh nga fillimi. Qëllon edhe që nga pjesa fundit gabon edhe ta prish gjithë gjën. Ta prish shumë edhe të than shumë kohë. Okej. Okay. Po ndoshta mund të ta menaxhosh në një farë mënyrë që bën gabime, po ndoshta mbulon. Po, si punë tatuazheve që dalin keq edhe i fut një luan lart. Normalisht që mbulohat, por është sensi kohës. E kuptoj, kuptoj. Bonon shumë. Një kërkesat më shumë ta mendoj që ti e ke marrë, ka qenë ti shkruash emrin. Ta manë shqiptarët e kanë që ma bëj pak emrin tim me një mur. Shumë, shumë, edhe akoma vazhdojnë në për Instagram e TikTok që hajde tu a shkruj pak emrin ose shkruj emrin një grupe, sigur është diçka kështu, hajde bëj pak. Po ndosha nga gjithë kërkesat që ti merë për Sprite edhe për arpunimet ndryshme, a ke një që të kanë gjerë mëndi si ndoshta më çuditshme që ke marrë deri tani? A shumë çuditshme kam marrë sa që s'kam një fikse, kupton? Nuk e ke një çuditshme. Por kam pas në më të ndryshme, kupton, nga çdo lloj sipërfaqe, objekti apo sendi ku dëgjon. Nga çdo lloj. Por më sjell nga ato që unë mendova. A mendon që puna në Shqipëri vlerësohet aq sa duhet? Ky lloj grafiti artiste merr atë vëmendjen e duhur apo financimi nuk e di çfarë ndoshta duhet për këtë gjë? Po, përderisa edhe si kulturë është e re, është pak e vështirë kjo pjesa okay. e vlerësimit, sidomos në mentalitetin shqiptar. Ka filluar, normalisht ka filluar të vlerësohet, por jo aty ku duhet. Okej, okay, po prap ka një lloj lëvizje që nga fillimi që ti e ke bërë. Po normal, normal. Po shpenzimet tua mendoj që nuk janë të pakta, ndoshta me Sprite, ndoshta me idet që hedh. Qoftë edhe koha jote që po. Është një kohë që merr goxha mendoj edhe, që. Edhe koha para përgatitjes okay. që do bësh iden, skicën, se edhe ideja nuk është se thjesht duhet punë. Po, po, po. Ndonjëherë nuk punon truni. Nuk dalin gjërat apo. Po. Po, ndoshta gjithë punimet tua mbi 1000 punime në fakt. Po. Ndërto e veçon dot një punim ose më shumë se një që ti e mendon që është më i veçantë apo më, që të prek më shumë nga të tjerët. Të them të drejtën, punimi i fundit që bëm për flamurin shqiptar, okay. për 111 vjetorin, është shumë i bukur për mua. Ndoshta ndjeve edhe më emocion. Po, edhe fusha e Fadil Vokrit në Prishtinë. Por si thuash, disa murale janë të mëdha, disa janë disiplinë tjetra okay. që janë për shembull fusha basketbolli, kjo tjetra është në borë. Sa janë disiplina të ndryshme që çdo disiplinë ka nga një të preferuar, makina ashtu. Po ndoshta okay, më të veçantë që ti na i the. Po më e vështirë që ndoshta të ka marrë edhe më shumë kohë, edhe më shumë dedikim, edhe më shumë detaje. Për vështirësi prapë ishte kjo e fundit në borë. Po, për masën e ndaj ndoshta. Po, për masën e ndaj, por edhe një aparat 3D që kam bërë në shkollë po, vitin më parë, edhe ajo ka qenë shumë e vështirë për mua se nuk kam pas as sprite profesional. Po ka dal aty ku ti të doje mendoj apo jo? Po, po. Edhe ka qenë shumë e vështirë, kuptoj. Okay. Sot do realizoja shumë më lehtë. Po, cila mendon që është një pikë e fortë jote për shembull, kreativiteti apo ndoshta fakti që përdor mirë ngjyrat, kush mendon që të ndihmon ty tek punimet e mira? Pikat e mia më të forta janë shkrimet, okay. tipografi, kaligrafi, shkrimet e grafiteve në përgjithësi. Okay. Edhe ngjyrat që së fundmi kam filluar t'i kombinoj dhe kam krijuar diçka që një stil unik tani. Pak a shumë po. A mendon, kjo është edhe pyetja ime tjetër që a mendon që e ke krijuar të stilin që ndoshta kur dikush është ajo, oh, ky punimi e ka bërë ideali që është në TikTok. Mendon që ke krijuar ndoshta atë stilin tënd unik? Deri diku po, në momente kur krijoj diçka për qejf, si më thon. Okay. Kurse pjesa kërkesave nga klientët aty nuk mund. Aty është pastaj po, është jo vetëm ideja jote. Okay. Po kështu e kam qenë edhe nga tjerë, oh, bravo për ngjyrat, për kombinimin, okay. për. Aty besoj vjen mirë për këtë. Absolutisht. Pas gjithë këtyre viteve. Normalisht. Edhe akoma po punojmë që të nxjerrim diçka akoma më të fortë. A ke ndoshta ti një aspirim apo një artist në botë që e ndjek edhe pikërisht nga grafiti artist të frymëzon ndoshta edhe punimet e tua? Po, është një artist nga Holanda. Okay. Digital Daz. Edhe ja ka kthyer grafitin në art dhe në për galeri në gjithë botën. Dhe kjo është edhe një nga qëllimet e mia që grafitin ta prezantoj në mënyrë në formë arti, okay. ashtu siç po bëj. Edhe pse jo, përhapet akoma më shumë. Tani unë dua të di si funksionon ndoshta mendja e një grafiti artisti. Kur është një mur gjiganda dhe që është bosh. A thua me njëherë të kap Sprite-in, t'ja fut me ngjyra këto. Da e bëj këtë murin këtu. Çdo mur. Do të thonë është vërtet që e mendon gjithkohon këtë gjë. Po, absolutisht. Si okay. si me një futbollist që kur shef një top mendon ta godras të dribloj. Po me qira fjala, pas nesh ne kemi një mur që është i vogël për masë, nuk e di a çova në përmend kur erdha apo jo. E pash direkt. Ndoshta ngjyra e zezë është më e mirë për bërë Sprite apo më mirë e bardha. Vart nga dizajni, por edhe e zeza shumë e veçantë dhe shumë e bukur. Okej.
Tani, po më pëlqen. Edhe një tjetër gjë do të thoja, një muzikë preferuar ndoshta, me që jemi edhe në një radio. A ke një këngë që ty të motivon kur bën punime që ndoshta vjen në fund apo? Zakonisht kur punoj duhet shumë qetësi, që të fokusohem 100% te puna, por për publikun do lejm diçka ndërtonë. Diçka po të qet po le. Po, po të qet. Okej, ndoshta një melodi e Beethovenit mendoj që do të është edhe frymëzuese për ty. Le ta dëgjojmë një nga ato më. Okej, një simfoni ndoshta. Ja ku jemi këtu. Që nga 1 orë 27 minuta mendoj që të mjafton. Po po. Edhe faktu do të thoja që me që murin e kemi, kënga është e qetë aty ku duhet, pa. A e gati të bësh një performancë live nga këj muri zi që në shojmë këtu, kur të mbaroj, nuk e di sa kohë do të marë, unë do të lej live këtu gjithë kohën, të shojmë diçka ndryshëm do shta. Pa, vetëm se s'kemi në kryu ide, por do shkojmë freestyle. Do shkojmë freestyle? Pa, okay. Do diçka për jo. Atere, gjithë muri është për ty, shpratit të kemi, unë përlargojmë nga këtu, okay. Do kthehem për 10 minuta për të parë çfarë do ndodhë me studion time. Uroj që dali më e mira mundshme. Okej. Thank you.
Arja, nuk e di çfarë të them realisht, nuk e di çfarë të them. Kur kam hyrë këtu nuk më duket më se studio që kishim. Po tani është komplet një botë tjetër. Më thuaj pak, a krijove në moment gjithë këtë ide? Çdo gjë ishte spontane. Spontane, po. Imagjino pak ku u futën fillim, edhe me çfarë plani? Çfarë duket tani? Efekti arti di. E di çfarë pëlqen kjo tipa që kemi mbrapa? Gjithatë sa efekte sigurisht galaktik, edhe duket shumë e thellë gjë, sikur shkon përtej muri, ë? Po, po. Ky ndoshta ideja jote. Po, ishte komplet spontan efekti. Edhe muri këtu këto ngjyrat ndoshta nuk janë shumë përdorur deri tani apo. Janë kombinim shumë i bukur edhe shumë. A kanë emër këto ngjyrat? Purple, Leila dhe Nan Ship. Po, është me një nuancë jo purple Leila tamam. Është një nuancë më ndryshe. Po. Edhe kjo aqua, kjo ngjyra. Tani gjithë performancën tënde e patë live këtu. Po, ndoshta gjithata që të ndoqën, unë e di që kjo gjë do shikohet shumë. Edhe një mesazh ndoshta për gjithë ata që duan ta ndjekin këtë rrugën tënde. Një mesazh i ftoj gjithë rrit të fillojnë të merren më shumë me artë me grafiti. Okej. Okay. Pasi është një gjë shumë e bukur edhe absolutisht duhet t'i ftoj edhe të largon sa më shumë nga vandalizmi. Normalisht. Pasi me spray mund të bësh shumë gjëra të bukura, por mund të bësh edhe diçka të shumë të. Mund të bësh banderole, se do të bëjmë. Atëherë ishte një kënaqësi të kisha këtu. Gjithë ky punim i bukur që bëre. Tani, ne kemi dhënë fjalën që kur të kesh eventin tjetër, ti do jetë aty për ty, për gjithë të gjithë bukur që na dhurove dhe ne do të dhurojmë diçka aty, domethënë normalisht. Faleminderit për gjithçka, ishte shumë mes ti. Patjetër që do jemi aty për të parë veprat e tua të artit, edhe do na thuash vetëm ose harro. Po, po, patjetër. Kështu që kënaqësi të kisha këtu Arjan. Mesia ime. Të uroj shumë suksese të tjera me punën tënde, shumë punime edhe më të bukura dhe uroj që të takohemi prapë me gjëra edhe më të veçanta. Faleminderit. Kënaqësi të kisha këtu. Faleminderit.